DJ Afrim Tu shtëpia trend Janë si ju, janë si ju, janë si ju, janë si ju Shkoni, shkoni. Ti je gjaku im. Ti je gjaku im. Ti je ty të kam ma t'mirin. Dhe asnjë tjetër, asnjë tjetër, asnjë tjetër nuk është si ti. Ti je gjaku im. Mendoj se nuk e ke kuptuar ende se si ndizni kur qeshni. Se çdo ngjyrë zbehet dhe sa të dashur kjo ju bën. Me çfarë do fuqie magjike, pa marrë parasysh se në çfarë situate ishe. Ti ke diçka të jashtëzakonshme dhe prandaj po jua them kët. Shiko ditë e natë, gjëja më e ndritshme rreth meje je ti. Në përgjithësi gjithçka është mirë, por ju bashkohuni. A është diçka kaq e rrallë të lavdëroj për frymëmarrjen? Jam shumë afër çdo gjëje. Më vjen mirë që je aty, sepse Janë si ju, janë si ju, janë si ju, janë si ju. Shkoni. Ti je gjaku im. Ti je gjaku im. Baca lok të kam ma t'mirin. Dhe asnjë tjetër, asnjë tjetër, asnjë tjetër nuk është si ti. Zaim, ti je gjaku im. Ah. Kur mendoj për ty, shoh dritë të madhe shumë ngjyrëshe. Ju jeni një dhuratë dhe kështu nuk jam i befasuar nëse ka disa gjëra që ende dëshironi të përjetoni, sepse ju u krijuat sipas shëmbëlltyrës së Allahu xheleshanehu së mirë. Është e mrekullueshme me ju përmes ekzistencës suaj. A jam i motivuar dhe nuk jeni një person i përsosur? Atëherë, nëse më pyet mua, je shumë afër. Lloji i jetës me të cilin mund të bëni diçka. Më besoni, ju. Ju Janë si ju, janë si ju, janë si ju, janë si ju. Shkoni. Ti je gjaku. Ti je gjaku im. Baca lok të kam ma t'mirin. Dhe asnjë tjetër, asnjë tjetër, asnjë tjetër nuk është si ti. Zaim, ti je gjaku im. Thonë se je kokë fort, pse të dyshoj? Lëreni një moment, ata janë të gjithë kufoma. Ju keni fluturuar që nga lindja. Asistentët supozohet të vjedhin. Ah. Si duan të gjykojnë atë që nuk e kuptojnë? Si mund ta kuptojnë budallën nga që nuk din? Ju jeni si mjellma për rosën e shëmtuar. Nuk e pse të më bindësh sa e vështirë është këtu. Ah. Kjo nuk është aq e rëndësishme. Ajo që është e rëndësishme është zemra me ju. Sepse Janë si ju, janë si ju, janë si ju, janë si ju. Shkoni. Ti je gjaku im. Ti je gjaku im. Ty të kam ma t'mirin. Dhe asnjë tjetër, asnjë tjetër, asnjë tjetër nuk është si ti. Zaim, ti je gjaku im. Bim, bim, bim. Ti, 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 ti. Janë si ju, janë si ju, janë si ju, janë si ju. Shkoni, shkoni, shkoni. Ti je gjaku im. Ju jeni të mirë. Asnjë tjetër, asnjë tjetër, asnjë tjetër, tjetër, tjetër. Nuk është si ti. Ti je gjaku im. Ti je gjaku im. Oh, ti, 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 DJ Afrim, Shtëpia Trend Production.